Disa orë pas arrestimit në flagrancë të tre punojësve të Hetimit Tatimor në akuzën e korrupsionit pasiv dhe shpërdorimit të detyrës, Ervin Hoxha, drejtori i Hetimit Tatimor, ka dhënë dorëheqjen. Lajmi konfirmohet për News 24 nga drejtoria e përgjithshme e tatimeve, ndërsa mësohet se Hoxha i ka bërë të ditur vendimin kryeministrit Rama, ku përmes një mesazhi e njofton për dorëheqjen e parevokueshme. Brendia e mesazhit flet për përgjegjësinë që Hoxha ndjen ndaj sjelljes së tre punonjësve të Hetimit Tatimor, të cilët i morën administratorës së një biznesi privat në Spilet të Kavajës, shumën prej 40.000 lekësh të rinj. Policia njoftoi të shtunën arrestimin e Ermal Harizajt, specialist në drejtorinë e Hetimit Tatimor në Tiranë, si dhe Ervin Pupuleku dhe Arben Disha me detyrë inspektori zbatimit të Hetimit Tatimor në drejtorinë rajonale Tiranë. Operacioni policor i koduar të ND u zhvillua pas denoncimit që subjekti privat bëri drejt për së drejti te kryeministri Rama.